Përshëndetje, në fakt gjatë ditës së sotme është folur dhe siç e kemi ndjekur edhe nga ato çfarë është transmetuar në media, ka pasur një zhvillim për sa i përket AMAs dhe projektligjit për mediat audiovizive. Në fakt, Autoriteti i Mediave Audiovizive gjatë mbledhjes zhvilluar gjatë ditës së sotme, ndër të tjerash, ndër vendime të tjera, ka miratuar me shumicë votash dhe një kërkesë drejtuar kuvendit për sa i përket kundërshtimit të projektligjit, disa ndryshimeve dhe shtesave në ligjin që ka qenë për mediat audiovizive. Ne sot tu pranesh kemi Sami Nezajin, nënkryetari i AMAs, dhe do të na flas për atë çfarë antarët e bordit kanë vendosur gjatë ditës së sotme. Por në thelb do doja ta nisja ndoshta pak profesor për sa i përket vetë ligjit, projektligjit që pritet të miratohet. S'para ju falenderoj për pranimin e ftesës dhe është dëgjuar dhe është folur shumë për projektligjin. Është janë zhvilluar tryeza dhe konferenca her pas here, por çfarë përmban në thelb ky projektligj që pritet të miratohet? Projektligji që tani thirret për shërbimin e medias në Republikën e Shqipërisë është një projektligj i cili është iniciativë e Ministrisë së Infrastrukturës së Energjisë, e cila mbulon çështjen e frekuencave, menaxhimit të frekuencave në Shqipëri, si dhe Ministrisë së Drejtësisë, pra është iniciativë e qeverisë, me synimin sipas tyre për të rregulluar tregun mediatik, sidomos në tregun e mediave online, ku ata kanë parashikuar se ka një vakum ligjor, ka një moment i cili kërkon një ndërhyrje ligjore për të rregulluar këtë lloj tregu, i cili natyrisht që është goxha i çrregullt për shkak edhe të ndryshimeve të teknologjisë transmetimeve dhe teknologjisë e cila përdoret nga media, por qoftë edhe për shkak të ndryshimit të modelit biznesit dhe shumë arsye të tjera. Ligji ka patur disa variante. Varianti i parë është paraqitur përpara grupeve të interesit, më duket se në fund të vjeshtës në fillim të dimrit të vitit kaluar, dhe disa takime janë zhvilluar edhe në pranverën e këtij viti. Më pas në verë qeveria u paraqit me një ligj tjetër, me një projektligj tjetër, i cili ishte një përmirësim sipas tyre i projektligjit të mëparshëm, i cili demonstronte në një farë mënyrë parimisht të njëjtat çështje të cilat janë demonstruar edhe në ligjin e mëparshëm. Domethënë korrigjimet janë bërë në draft ligj, janë bërë korrigjimet kanë qenë të tërthorta, si thua, dhe nuk kanë prekur esencën e qëllimit të ligjit të mëparshëm. Pse ne kemi kundërshtuar këtë ligj? Ky projektligj është kundërshtuar prej nesh për shkak se cënon qartas dhe në mënyrë të qëndrueshme lirinë e mediave, lirinë e shprehjes, lirinë e shtypit dhe lirinë e informimit në Shqipëri, duke tentuar që instrumentat e cilat në një vend demokratik funksionojnë, rregullohen, prodhojnë produkt duke qenë jashtë tutelave apo jashtë kontrollit administrativ, të futen tani në një tutel apo në një kontroll i cili në një mënyrë ose një tjetër, në një pamje ose në një tjetër, është kontroll administrativ. Së pari, është shkelur parimi i vetë rregullimit të mediave të shkruara. Media online, ky ligj në përgjithësi i drejtohet tregut të mediave online, kryesisht tregun e mediave online, domethënë ndryshimet që kanë ndodhur në ligj pothuajse nuk prekin ato gjërat të cilat më përpara në ligjin e mëparshëm kanë qenë parashikuara për të rregulluar tregun e mediave audiovizive, por merret kryesisht me rregullimin e tregut të mediave online. Media online është media e shkruar, bashkë me median print janë dy grupe mediash të cilat përbëjnë median e shkruar. Dhe parimi kryesor i rregullimit të këtyre lloj mediave është parimi i vetë rregullimit. Do të thotë se mediat vetë me kalimin e kohës fitojnë atë maturi, e cila i bën ato të besueshme në publik, i bën ato edhe më profesionale, por i bën edhe më të qëndrueshme, qoftë edhe më të qëndrueshme, qoftë për shkak të konsolidimit të modeleve të biznesit, që sjellin përfitime për këtë kompani, por qoftë edhe për shkak të konsolidimit të cilësive editoriale dhe të koncepteve gazetareske, të cilat ndihmojnë të prodhojnë outpute të besueshme, të qëndrueshme, që plotësojnë ato kriteret që edhe ju keni mësuar në shkollë për raportimet. Kjo është e para. E dyta, duke cënuar parimin e vetë rregullimit, në fakt ka ndërhyrë në pjesën editoriale të këtyre mediave. Në ndërhyrjen e pjesën editoriale të këtyre mediave, për çfarëdo lloj motivi qoftë, është një ndërhyrje e cila paralajmëron censurë në rastin më të mirë ose implementon censurë në rastin më të keq.
Do të thotë në të dy rastet janë raste të këqija, domethënë bëhet aplikohet censur përmes një ligji i cili kamuflohet duke ngarkuar institucione të pavarura parlamentare për ta implementuar një ligj të tillë, por në fakt mekanizmi i cili sa është ligji që detyron një institucion të pavarur të funksionojë, dhe mekanizmi i cili prodhohet për këtë ligj dhe të cilin i adreson përmes të cilit i adresohet çështjeve të medias online nga administrata Ramas, është i tillë që funksionon si administrat, funksionon si kontroll dhe si kontroll i pjesës editoriale të prodhimit të mediave online. Së treti, nuk ka asnjë praktik të vendeve ndërkombëtare, kam parasysh të vendet me demokraci të zhvilluar, vendet e Bashkimit Evropian, të cilat kanë prodhuar ligje, kanë plot ligje për prodhimet për outputet online, plot ligje të cilat rregullojnë të drejtat e njerëzit, gjuhën e urrëties, kodet e etikës, probleme që lidhen me funksionimin e motorëve të kërkimit, Google, rrjeteve sociale, pothuajse në tërësi mediave të reja, por asnjë prej këtyre ligjeve ose rregullorëve nuk i drejtohet enkas çështjeve domthonë produktit editorial të mediave online. Mbajmë në tërheqësit e para, u diskutua se ata që kishin prodhuar ligjin thanë se ne jemi bazuar tek disa ndryshime që ka hapësuar Direktiva e Bashkimit Evropian për mediat audiovizive, për median në përgjithësi, dhe është bazuar edhe në disa ligje të disa vende me demokraci të përparuar në fushën e mediave, vende perëndimore anëtarë të Bashkimit Evropian. Në asnjë rast ligji nuk ka referencë të këto. Përkundërzi, nuk jo vetëm që s'ka referencë, por në kontekst në përmbajtjen e re të projektit, të projektligjit, pra në ato shtesa që i bëhen ligjet mëparshëm për mediat audiovizive, nuk ka referencë nga Direktiva e Bashkimit Evropian për mediat audiovizive. Pra, qoftë ndryshimet që janë bërë asaj në vitin 2010, në vitin 2013 dhe në ndryshimet më të fundit që bën 2017-2018. Po në 2018 nuk aprovuan. Gjithë çfarë parashikon Direktiva e Bashkimit Evropian për mediat audiovizive është merret me kryesisht me probleme të cilat ne i kemi të trajtuar ligjërisht tani përmes kodit të transmetimit, i cili është pjesë e ligjit për mediat audiovizive, po ndërkohë ka vetëm një moment që kjo direktivë e Bashkimit Evropian lidhet me çështjet që kanë të bëjnë me transmetimet në mediat online, bëhet fjalë për ruajtjen e të drejtës së autorit në rastet kur mediat online e kanë të qëndësishme produktin audioviziv, produktin e video. Ky është i vetmi moment që Direktiva e Bashkimit Evropian tenton të gjykojë mbi përmbajtjen editoriale të mediave online. Ndërkohë nuk ka ndonjë vend tjetër të Bashkimit Evropian i cili të ketë një ligj që i sillet vërdall përmbajtjes me synimin për ta rregulluar atë nga këndvështrimi editorial. Dy kanë qenë qëllimet dhe dy kanë qenë arsyet, siç janë deklaruar në relacionin bashkangjitur projektligjit, dy ka qenë arsyet e qeverisë që kanë ndërmarrë këtë ligj. Së pari thotë se ka një kakofoni të tregut të mediave online, dhe për këtë bien dakord gjithë, ka një kakofoni, domethënë ka një numër të madh të mediave online, por kemi një bollek mediash, natyrisht një bollek mediash për një audiencë të vogël, domethënë duket se ka një deformim, ka një deformim të tregut, ka një deformim të raportit audiencë media online, dhe duket qartë se shumë prej mediave online nuk funksionojnë për shkak të tregut, ashtu siç ndodh edhe me mediat e tjera në fakt, me një pjesë të mediave të tjera. Por kakofonia nuk është një problem të cilit duhet i drejtohet qeveria për ta zgjidhur. Problemi i dytë ka qenë çështja e fake news, domethënë lajmeve të rreme. Qeveria përmes këtij ligji supozohet përmes këtij drafti supozohet se do të atakoj lajmet e rreme në mediat online, duke ja bashkangjitur këtij problemi, domethënë një cikël administrativ të shqyrtimit editorial të këtyre lajmeve dhe më pas në të shkimit të tyre. Në qoftë një pjesë e masave të mëparshme të cilat nuk përbëjnë dëshkime direkt, nuk do të kenë efekt. Së pari, unë nuk dyshoj që një qeveri nëse vendos për të luftuar fake news në media, ja del që ta luftoj. Domethënë i përcakton gjithë çfarë lajmesh të rreme ka në media dhe ato lajme të rreme ato redaksi mund t'i rrotoj me policë, mund t'i vendos gjoba, çon tatimor, ku diun domethënë. Por një qeveri e cila merr përsipër të luftoj lajmin e rrem,
Në fakt nuk bën gjë tjetër vetëm duke luftuar aq sa ajo mendon se është duke luftuar lajmin e rrem, lufton lajmin e sigurt, lajmin e vërtet. Nëse ka redaksi që shkruajnë me qeverinë brenda lajme, atëherë ne nuk kemi të sigurt nëse ato lajme prodhojnë një të vërtetë, e cila mund të jetë kritike për qeverinë, mund të çojë edhe deri në rrëzimin e qeverisë. Lufta ndaj lajmeve të rrem mund të përdoret fare mirë si platformë për qeverive, edhe kur qeveritë janë papërgjegjshme edhe bëhet më rrezikshme për të luftuar lajmet e vërteta të gazetarëve. Dhe ne kemi pasur në Shqipëri, ne kemi debate, shpeshherë kemi pasur debate në lidhje me lajmet kemi pasur debate me lajmet të rreme, por debatet mandaja nuk kanë qenë për lajmet të rreme, kanë qenë për lajmet e vërteta. Ato kanë prodhuar më shumë debat midis qeverisë, gazetarëve, botës së mediave, botës së analizës, fushës së analizës dhe kështu me radhë. Ndërsa kjo nuk e shoh si rrugë që lajmet e rreme mund të luftohen. Janë problem, nuk duhet të themi se nuk është problem dhe qeveria nuk është e shqetësuar pa arsye për këtë gjë, por nuk është qeveria ajo që mund ta zgjidhë këtë gjë. Ndërsa çështja e kakofonisë, unë po marr dy raste nga historia e mediave në Shqipëri. Vetëm për gjatë vitit 1910, domethënë para 110 vitesh, në gjuhën shqipe renditeshin diku të 38-39 tituj gazetash, të cilat ishin të traditore, javore, 2 javore, 3 javore, 1 mujore, kështu me radhë, domethënë gazeta periodike. Dhe nuk është ndodhi në hata e madhe, domethënë ne flasim për para 100 vitesh, kur teknologjia, kur mjetet për të demonstruar media kanë qenë shumë më të vogla, shumë më të kufizuara se sa janë sot. E njëjta histori ka qenë në vitin 91-92. Nëse bisedoja me njerëz që i thoshe që jam gazetar, i duke vetë domethënë kishe mjaft inflacion. Në kuptimin e kësaj, gazetar mund të ishte kushdo. Pse mund të ishte kushdo? Sepse kushdo mund të hapte një gazetë, mund të shkruante një artikull në një gazetë që mund ta kishte hapur, dhe vetë gazeta nuk kishte kufizime për të prodhuar. Në 92-shin, në 91-shin mund të krijojë një gazetë duke marrë një autorizim nga Ministria e Drejtësisë, pa kurfar detyrimi, dhe në thjesht një autorizim në mënyrë formale. Ndërsa në 92-shin hoqet autorizimi dhe kushdo mund të hapte gazeta. Dhe vërteta është se hapen shumë gazeta në Tiranë. Që nga gazeta tip flet palosje, dhe ka qenë një gazetë shumë e mirë, flatra, po ishte në formën e flet palosje, vazhdoi ca kohë. Po plot gazeta mund përmend me 10 tituj, ju i keni bërë në historinë e gazetarisë me siguri. Dhe u krijua ajo kakofonia e mediave, por më pas vetë tregu filloi të pastrohej, të vetë pastrohej. Nuk pati ligj, pati një përpjekje për të bërë një ligj në 96-ën, ligji u kundërshtu nga media, nga mediat dhe aktorët në fushë dhe qeveria u tërhoq në atë kohë, nuk e bëri ligjin dhe në fakt ndihet ka patur problemet e etikës, gjithmonë ka patur problemet e etikës në median shqiptare, por megjithatë vetrregullimi ka qenë gjithmonë ka dominuar shumë më tepër se sa problematikat. Dhe mund të themi se në fund të vitit, po flas për gazetarinë e shkruar, në fund të vitit 2000, domethënë nga viti 2010 e këtej, ne kemi një treg të varfër, po ama të kompozuar normal, për një audiencë normale të tregut të shtypit të shkruar. Tani ka filluar media online. Media online është shumë e zhvilluar, natyrisht, është e zhvilluar për shkak të teknologjisë, por nuk është vetëm për shkak të teknologjisë. Kemi edhe 2-3 faktorë të tjerë që kanë bërë që media online në Shqipëri të jetë shumë e përhapur se sa në vendet e tjera. Për shkak të teknologjisë është një arsye. Arsyeja e dytë vjen për shkak të varfërisë. Domethënë nuk ekziston mundësia që aktorë të rëndësishëm në media të prodhojnë një media të madhe, të mirë, të fortë, të profesionale. Vjen për shkak të mungesës së profesionalizmit. Domethënë nuk është lehtë që të bësh gazetar të mirë për të bërë një media të mirë. Dhe ndërkohë media online po ashtu vjen edhe për shkak të mungesës së financave. E thamë më përpara, domethënë, po për shkak të nuk gjen suport, qoftë në biznes, qoftë në qeveri, qoftë në aktorë të tjerë për të suportuar, sepse kur flasim për media online në fakt ne po flasim për audiencë. Kur flasim për audiencë do të thotë se ato audiencë, të masia audiencave është edhe profiti i mediave online. Nëse këto audiencë janë të vogla, atëherë profiti për mediat online do të jetë i vogël. Dhe si rrjedhim në Shqipëri ne kemi, ose audienca shqip nuk i kalon 2 milion, duke supozuar që lexojnë mirë 2 milion, se do mund mos lexojnë. Por kjo është një audiencë e vogël për tregun në internet.
Ju e dini që për pasur një profit të mirë përmes kontentit që shpërndahet në internet, audienca do të jenë disa milionçe. Dhe kjo është një audiencë e vogël. Kjo audiencë e vogël do të shpërndahet gjithandaj, domethënë, në një numër shumë të madh. Nëse qeveria do krijonte mekanizma, natyrisht pa prekur dhe pa ndikuar sadopak zonën editoriale të mediave online. Nëse do krijojë një terren i përshtatshëm, një ambient i përshtatshëm për zhvillimin e mediave, do të them se kakofonia nuk do ekzistonte, domethënë nuk do kishte kakofoni të madhe, por do kishte një rrym, një rrym mediash online, të cilat ose do shkonin do të bashkoheshin njëra me tjetrën me kalimin e viteve, ose disa do të falimentonin, që është normale, disa të tjera do vazhdonin të jetonin. Për të rikthyer pak edhe vendimit të sotëm që është marrë pikërisht nga Rama, keni qenë 3 antar, mund të themi që keni bërë kërkesën për kundërshtim të këtij projektligji, përfshirë këtu ju, Mustën edhe zotin Gjekmarkaj. Nga ana tjetër, do doja dija pak edhe reagimin ose mund të themi vendimin e 2 antarëve të tjerë të vet Amas, përfshirë këtu edhe kryetarin. A kanë qenë? Çfarë ne kemi diskutuar sot në mbledhjen e bordit, ka qenë një kërkesë e Parlamentit për të dhënë opinionin ton si grup interesi në një farë mënyrë, megjithëse ne jemi më shumë se sa grup interesi në raport me këtë draft, sepse jemi implementuesi i ligjit nëse ligji kalon në Parlament, dhe ne duhet të jepnim një mendim. Kjo është du ta ndallojmë pak nga vendimi, nuk është vendim, është opinion, sepse ne nuk marrim vendim për projektligjit miratohen vetëm nga Parlamenti, një votim për të kuptuar situatën në bordin e Amas në një farë mënyrë. Edhe për shkak të një procedure që ne kemi ndjekur edhe në raste të tjera kur na është kërkuar një gjë pak a shumë e të njëjtës natyrë. 3 prej antarëve ishin që ligji mos të konsiderohej fare nga Parlamenti, mos të shkonte në Parlament, të rrëzoi, domthonë të mos konsiderohej, dhe qeveria të hiqte dorë nga prodhimi i një ligji i cili tenton të monitorojë dhe më pas edhe të influencojë prodhimet editoriale të mediave online, e para, dhe e dyta, aq më keq të ngarkojë një institucion publik për të kryer këtë çështje, duke në një farë mënyrë duke minuar edhe pavarësinë e këtij institucioni, ndërsa në lidhje me 2 antarët e tjerë, të 2 antarët e tjerë ishin në parim ishin pro ligjit, kishin argumentet e tyre, dhe ndërkohë menduan se është e nevojshme për më shumë kohë për ta kuptuar më mirë nga këndvështrimi teknik ligjin, domethënë nga nën pasneni si thua. Megjithatë, unë mendoj se koha ka qenë e mjaftueshme për gjithë, ashtu siç për ne mund të ketë qenë mjaftueshme edhe për ata për të dhënë një mendim. Ju tha që është pra një farë mënyrë vetëm një opinion që është kërkuar Amas në këtë rast, edhe për audiencën që na ndjek momentalisht, sa i vlefshëm është ky opinion barazbeshuar këtu me ato çfarë pritet të miratojë të vendosë vetë kuvendi? Ky projekt është kundërshtuar nga mediat online në Shqipëri, është kundërshtuar nga organizatat e mediave në vend, në tërësi, pothuajse të gjitha organizatat e mediave janë në blok, pothuajse, jo të gjitha, po pothuajse të gjitha janë në blok për ta rrëzuar këtë ligj, për të mos e shqyrtuar fare. Po ashtu ligji është kritikuar fort dhe është kërkuar qeverisë ta rregullojë ose të heqë dorë prej tij edhe nga organizatat ndërkombëtare, qoftë të lirisë së medias, po qoftë të medias. Dhe në këtë kontekst mund të them se opinioni ynë është pjesë e gjithë këtyre opinioneve që janë dhënë. Natyrisht ndoshta fiton pak më tepër vëmendje nga ju për shkak të lidhjes që ligji ka me institucion, projekti ka me institucionin ton, dhe për shkak se ky është një institucion publik i prodhuar nga Parlamenti. Ju dini që antarët e Amës votojnë në Parlament edhe drejtojnë monitorimin e mediave audiovizive. Që kur them monitorimi i mediave audiovizive, ligji më parshëm nuk është monitorim editorial, është vetëm monitorim i transmetimit, i të drejtave të transmetimit edhe drejtave të autorit, dhe monitorim i frekuencave, i zbatimit nga ana e televizioneve dhe radiove e transmetimit në frekuencët e caktuara sipas ligjit. Edhe një pyetje të fundit në fakt që më vjen, duke qenë se pak më parë u shprehet pra që çfarë do ndikonte dhe çfarë do të përfshinte ndoshta në vetvete ky projektligj nëse do të miratohej. Për sa i përket RTV-s, marr parasysh se ne kemi në Shqipëri edhe një media që i takon qeverisë dhe vet kryeministrit, a do të vihej edhe kjo media nën filtrin e këtij projektligji në këtë rast, nëse do të miratohej? A duhet të vihej?
Ka një diskutim në lidhje me kontentin, me përmbajtjen në mediat online, pra në mediat me web, me .al, me .net, .co, po, me website, dhe atyre që transmetojnë përmes aplikacioneve të ndryshme apo përmes llogarive të ndryshme në rrjetet sociale. Kuptimi i parë i medias që transmeton në video është programacioni. Nëse ti nuk ke programacion, nuk është media. Së përndryshe kushdo mund ta quante media një gjë që transmeton përmes rrjeteve sociale. Praktikisht ajo çfarë zoti Rama transmeton përmes rrjeteve sociale është një frymëzim i tij personal, mund ta quajmë kështu. Megjithatë, problemi i RTV-s qëndron tek ka një problem të madh etik, që kryeministri transmeton informacion përmes vetes dhe jo përmes mediave. Ky është një problem etik, ky është një mosbesim te media, po ndërkohë nuk është vetëm mosbesim te media, është edhe nënvlerësim i medias. Nëse është nënvlerësim i medias, do të thotë është nënvlerësim i idesë që qarkullon lirshëm ose informacionit që qarkullon lirshëm. Dhe ka disa elemente të programacionit. Nëse e keni ndjekur me vëmendje RTV-n, besoj se e keni ndjekur, ka disa elemente të programacionit. Por megjithatë, ai është është një frymëzim personal në këndvështrimin tim, është një frymëzim personal i cili aplikohet në rrjetet sociale. Nëse do dilte në pikë TV, në pikal ose në një prej domeneve, unë mendoj se është një gjë, atëherë është një gjë edhe më serioze. Unë e konsideroj këtë mungesë besimi të madh midis medias dhe qeverisë apo midis qeverisë dhe mediave. Por në fakt në raportet midis qeverisë dhe mediave në Shqipëri ka plot elementet e tjerë të cilët janë të diskutueshëm, praktikisht vend diskutim fuqinë e mediave, po vend në diskutim edhe të drejtat që burojnë prej lirisë së tyre. Ju falenderoj profesor, edhe do jemi në pritje për të parë çfarë ndodh tjetër me këtë projektin, nëse do të ketë një miratim apo do merret parasysh dhe opinioni juaj dhe Jamas në këtë rast. Faleminderit.